edhe 3 ndeshje të tjera. Ka nisur Sita me topin e parë, luaj në vendësit. Pa luaj Turndaj Vllaznisë apo Zhëranit. Pasim i mirë është ky. Nuk ka pozicion jashtë. Çfarë mundësi për Amir Sadiku goditja e pret Jovanovski edhe një tjetër, edhe një herë. Jovanovski fenomenal aty. Ibrahimi 2 herë. Çmari nuk arrin të shkoj ky pasim te Ibrahimi. Ja mundësia. Tani është i sakt. Tani arrin të shënoj Altin Ibrahimi duke ndëshkuar ekipin e qytetit. Pasimi është i mirë, goditja blokohet. Haxhi Musa devio topi. Dhe përvullon në duart e Isup. Kurtaj Gligorov, gjithçka është në rregull tu, goditja, çfarë intervenimi. Fenomenal nga Dimal Isufi. E Don Sadriu në lastin e tij të parë sot. Pasimi te Sadriu që i ka dy kundështar pranë. Sadriu avancon në duel me Maxhunin. Çfarë arkimi Haxhi Musa, 1-1. Minuta 55. Barazohet rezultati. Sa e përmenda që Don Sadriu shumë i rëndësishëm për Verizën. Ja. Merë rolin e asistuesit duke nuk kërdi në shprej lojati. E ka njësur lojën Ferize këtu qerimi. Pasimi mirë Haxhi Musa. Haxhi Musa edhe njëra i. Sërish është ai që arrin të shënoj për ta quar Ferize në e përsi. 1-2 për mbyllë gjithçka skuadra. Jënë sinjalizimi nga Avata, mbyllën ndeshja. Feston Ferizaj mbetët me largohet me pikë të plota.